Megjithëse nuk ka kaluar më shumë se një muaj, hyrja në fuqi e ligjit për amnistinë e automjeteve dhe çregjistrimin e tyre dhe ecuria në qarkun e Shkodrës është e mirë. Procesi ka ecë mirë, ne shohim domethënë nga periudha që ka fillu, janë çregjistruar fërsisht rreth 200 mjete. Këtu bëhet fjalë edhe për ato mjete që nuk janë sistem, që nuk kanë kryer si lloj veprimit, edhe që nga viti 98, 99, s'kan kryer veprime tjera. Që janë që në kohën e policisë që njifet, domethënë. Si pas përgjegjësit të regjistrimit të automjeteve në drejtorinë rajonale të shërbimit të transportit rrugor Shkodër Arjan Mithi, janë 2930 pronar të mjeteve në këtë qark që përfitojnë mbi bazën e kësaj procedure. Do hiqen nga qarkullimi ato mjete, pra ju fshihen gjitha detyrimet të cilat kanë bë pagesën e taksave deri me datën 31 dhjetor të 2011. Pra, deri me 31 dhjetor të gjitha mjetet që kanë bë pagesën e taksave dhe nuk kanë kryer një veprim tjetër. Mas asaj datë, në mënyrë hiqen nga qarkullimi në mënyrë automatike. Mjetet tjera, të cilat kanë kryer veprimet pas datës 31 dhjetor 2011, ju falen vetëm kamadvanesat që janë taksa dhe gjobat e taksave që janë gjobat e periudhave të taksave. Deri nga viti 2011 deri në vitin 2014. Nga viti 2014 e në vazhdim, do të paguen gjitha detyrimet njësoj për çregjistrimin e mjetëve. Afati për çregjistrimin e automjeteve përfundon me 31 dhjetor të këtij viti. Deri me datën 31 dhjetor të vitit 2017, është afati përfundimtar për çregjistrimin e këtyre mjeteve. Të gjitha ato persona që disponojnë mjete të tilla dhe disponojnë një dokument, o leje qarkullimit, o certifikat prëndësie, ose targa të automjetit, dhe kanë mjetën prëndësi tyne, të paraqiten pranë zyrave tona, ku bëhet verifikimi i mjetëve në sistem, ato të cilët përfitojnë nga falja, plotësojnë një formular vetë deklarimit dhe automatikisht pa asë një vlerë monetare, bëhet çregjistrimi i mjetëve. Në bazë të udhëzimit, në qoftë drejtuesit e mjetëve që përfitojnë, janë mërënda këti afatit kohor për të bëhet çregjistrimin e mjetëve, nuk paraqiten pranë zyrave tona, atëherë drejtoria përgjithshme në mënyrë automatike i fshin gjitha mjetet nga qarkullimi. Koha që i duhet qytetarit për të kryer çregjistrimin e automjetit? Maksimumi 10 minuta. Po për ata që duan t'i mbajnë në përdorim këto automjete? Drejtuesit e mjeteve dojnë që këto automjete t'i mbajnë në qarkullim prap, atëherë duhet paraqiten pranë zyrave tona për të bërë përllogaritjen e taksave që do paguajnë, me vlerat që i takon për falje, edhe për t'i rifutur në qarkullim prapë.